E ju, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e radhës, ku sot këna me lu lojën Mansion Tycoon. Apet më duket epizodi i 4, a i treti se di, po e di që jena te shpia e tret, e këna lon në epizodin para qëti epizodi, e këna lon kështut, e këna lon pa kry edhe tash nashta sot e kryna, nashta në tjetrin epizod e kryna, kështu që tash pja nisëm, veç pak se qa kom shkru qëtu, se këtu videon e kom bo pa zo edhe që tash jam të full kur jam të editu videon, kështu që s'di qa kom full asen, edhe prej disa të krye që këtë tani masanena, pja nisi pe bëj shpin gati, kështu pe bëj pe ndreqi, nëse mëj me kry në qitë video, nëse s'mëj, e kry, sigurisht që ka me kry videon tjetër, po qitë video se di a mëj me kry, kështu që nëse mëj e kry, e kry, nëse s'mëj me kry, se kry, të këqyr. Po e di që mi po të paret, kështu që ju kom thonë videon e kalume që kam bo ma shumë pare, kështu që në qitë video i kom bo 44 milion, 200, 300 mijë dikon, kështu që i harxhova du bo qështu sene, edhe tash bojna qështu, për ndryshëm venin, edhe tani kur të kryna krejt me dol të shtëpia tjetër, po s'besoj që na dolin qëtu pore për me kry krejt qitë shtëpi. Nëse na dolin mirë, nëse s'na dolin keq, kështu që ju s'keni qa me bo gojlen, po veç me bo like edhe subscribe. Qa me modhja që ato. Veç një minut, do të me hik qëto për mos me ma qitë këto. Për kere, veç të bojna që ato disable, s'di qa lexon ato si lash i maris. Kështu që mos na qet, edhe hajde t'i ndreqëm, që edhe një po na qet drita, po thet, apet drita, edhe s'di që ke aja mërë si lexova. Kështu që pe krym. Njerë po na thet nalt, po na s'po shkojna nalt, po shkojna me ndreq qitu, edhe qitu, po edhe qitu, po edhe te qike tjetra. Edhe te qike. Kështu që për juve nuk është sen, veç ju e keni për detyrë veç me bo like, subscribe, edhe me më kallëzu hap ju pëlqen videot e mia që bi bëj. Di që s'kom bo video që 2 ditë ose që një ditë, se di, kom harru që sot s'kom bo video. Kështu që pja nisi apet me bo video, edhe nashta maksimumin ditë e bëj një video ose dy, se di. Se tash kom shkull, tash kom shkull edhe 2 ditë 17 shkurti, nashta e bëj një vlog. Edhe nëse kam ju pëlqy vlog, do të me bo pa tjetër subscribe. A jeni të një? Nëse se bëni subscribe, pasha zuti, nuk bëj video. Qëtu pjo kallëzoj. Edhe epizodin e tretë, ose se di cili është qaj, ku mor shumë shikime, se kom besu që marr qatë shikime për që të luj Mansion Tycoon, sepse kjo luj kur u dol kështu u konë shumë trend në Roblox, apo di qysh? Apo di qysh, o vliqko? E kanë lu shumë njerëz, tash s'pe di, ndoshta ju pëlqen ose s'ju pëlqen, po kështu të kështu luja në Roblox është e famshme. Unë e di, ato tjerat luja ju inspiru, Giga Mansion Tycoon, Mega Mansion Tycoon ju inspiru për këso luje. Kështu që ato sa nuk janë, vëllaqko. Që kjo luja? Se me në shone me lu që ato Mega Mansion, po edhe ato kur kum lu, ato dufke shumë, shumë, shumë pore. Shumë. Dy herë sa qëtu për me maru një shtëpi është atje. Kështu që ma mirë me lu qëto, vëlla. Edhe që shto ma mirë. Hajde tash të ndryqëm që të vendi mos fuli mo. Kështu që veç një minutë e pas na shty, ju nuk e pas na shty video, veç e pas na këqyr so minutë e jem bo. Edhe nuk e di ta so minutë e jem bo. Nashta 5, si. Kështu që hajde të ndryqëm. Edhe ju do të me bo subscribe për si shpi, ose mansion, se kjo nuk është shpi, po shpi luksoze. Mansion, po di qysh me thonë se po bllokojt ka herë interneti, s'po di me fol. A po di qysh, o vëllaqko? I noti e kam kur mi qe qëta për e busa. Hajde. Edhe që të dyrë që po më shilën për erë, po s'po di. Amo pse qështu balkonin e kalon të kap me tukë? Që pa përsheni? Qyrën. Balkoni s'po di pse kalon të kap me tukë. Mujnë me hi qetë, mocat. Nashta ko edhe luona, hinë edhe luonat. Si dihet? Nuk i dihet jetës kurrë. Ka herë hinë edhe gjirofat. Gjirofat me hi. Qështu. Tash po thët me shku këtë. Me bo liftin për mi qu kerret. Qështu pi ndreqi dësane këto terasën pe ndreqi. Pe ja bëjmë ma të mirën, pe ja bëj kështut. Edhe që ky update nuk u konë atëherë për tash u bo më duket, se atëherë kur e kum lu pak ma më ti, nuk u konë që ky update. Ama atëherë nuk kum lu me video kështu. Po e kum lu veç me vëllo edhe me shuk. Kështu që ky update nuk u konë, tash u bo që ky update. Edhe qështu. Tash me ndry, qështu s'di qa kum bo, vëllo. U duhet me prek dy herë done për me qitë qëto. U duhet me prek këto yes, tani done nuk se kum prek done, veç e kum prek x-in. Që, në pe prek, apet s'dul, tash unë e prek i done. Që edhe dul. Kështu që, hajde tash. Ashta nuk e bëj këto. Edhe qëto që shpesheni unë e kom marrë qëto 200 mijve, a me mira është që 750 mijve. Se Robux s'kom pos, kështu që s'kom pos qysh me ndreq. A pe dini qysh. Edhe qështu, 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 e kom ndreq edhe këto. Edhe qështu. E kom ndreq edhe dritat, ishin kon shumë qarta, vëllo. Edhe i ndreq edhe këto dritat. Kështu që ma mirë me ndreq, vëllo, që Kjerët më knoq që të në vend vetin, që janë të nejtë, se unë nuk jau qes ka 50 euro, 20 euro naft, ose benzin, unë jau qes ka 100 euro. Se i kësha qitë ma shumë, po nuk i nxanë, vëllo. Nuk i nxanë, nuk i nxanë, se i kësha qitë. Po si nxanë, kështu që hajde tash t'i ndriqë me nalt, po na thet, po na s'po shkuna nalt, po pekryna njerë qëto. Pekryna tani edhe qëto tjetrën për me maru një palm tree, ose në pem, që thirët palma. S'di që kom bo qëtu, e pas na shty video, në ha. Disa ju më shku nalt se një me qëtu, disa kisha, isha shku nalt, ishin shku një minut edhe më kishin nuk minutat e videos, që ata e pas na shty. Edhe tash i na kotu e kry qëtu. Se që jam të bo më rëbët edhe kina qëtu. Nuk e di. Kështu që hajde shkujna. Edhe nëse doni me me lu me ekran, ose ja nis me mbjetu, se kur ja po ta nis njerë me mbjetu një video para 2-3 video ju, po para një 10 video që i kom bo në tash, që të ditë të fundit, e pa ta bo një Minecraft, po tani më pa të fshi akonti dhe s'ku mujt me qeli e qështët. Se u duf me instalu update-in e ri të Minecraftit e s'ku mujt me bo. Se u lidha të full kuku. S'ku mujt me bo tani se më ka fshi akonti. E tash po du me qel një tri, edhe nëse doni me lu, luj, nëse s'doni s'luj. Me shkruani në komente. Mos harroni amo, qëtu ndal në video edhe shkruani në komente. Kështu që po t'ja u qita edhe një shkrim ato për me shkru në komente nëse doni me lu Minecraft edhe qështu tash pe ndriqëm senet mos t'i në tema tjetër ku jena të lu një lojë tjetër. Nëse doni, luj edhe Minecraft, po nëse doni luj edhe loja tjera, edhe cilat loje i këqyri ato cilat loje ju kanë pëlqy ma shumë të në YouTube, edhe di cila loje ju ka pëlqy ma shumë të ju kon një etiketë të fask me kerre, po sa nëse di që i kish bo një update në loja që s'më nësh me i gjizu kur jetu lu, se më ka po më nashta mu loja që ku me i gjizu, edhe e ka fshi update-in për me i gjizu, kështu të s'më isha me i gjizu, si ti ngjizisha mu dal ka ai i ngjizimi edhe s'di që u bo. Tani masanej s'di sho qa me bo, e provojsha 100 herë, po nuk bëj ke instalishe edhe tjera tjetër sa për me bo ingjizim, pa as me atu nuk bëj ke tash të këqyri mas një dy dite, nëse bën luj, nëse s'bën s'luj. Kështu që e luj u kon mas shumë ti me shikime, 1500, 1600 shikime u kon, edhe tash s'po di, tjetër sa s'po di. O lodha të full s'di pse mëre. Letë full më. Kështu që pikrina qëto, edhe dhe qëto, një tavlin, një, qa ke qa jam një karrik. E pse ta rosën e zezë, vlo? Pse të zezë? Se se bëshe të borë dhe ma qartë kish dole. Ti të daloja po jem pa lidhje dhe. Nëse m'ja gjitë që krejt shtëpia bardhë, nëse do të vene bardhë, e veç ta rosën e zezë. Që këtu pas ka qitë laminat. Laminat, ky por e dhëm ko, s'ka qitë keramika, po laminat. He, e bëdoll, he. Tash po do të me shku poshtë, edhe qështut. Po tash po ndriqim apet, qëta vene, qështut, qështut. Piqis ma dasin e për mu rrezit verës, edhe pse tash o dimën, po piqisëm për miru për vitin tjetër. Jo për vitin tjetër, jo për të këqyrë cilën mujna. Na jena shkurt, shkurt, mars, prill, maj, qershor. Edhe 5 muaj vjen e aja. E kush bre kuku buklluj të rrejt ja pa. Vjen vera, kështu që më pirujna për verës. Apo edhe qysh. Hajde, tash po ndreqim qëto sene, po na thot me shku nalt, po qyre. Veç se me kry kotin e por krejt që aty, tani me shku te koti dytë, tani me shku në bërë. Mirë shkon, po qa lesh i ka bo kështu të vëlla. Ai, koja nonën, shoheni nonën e shqipe, shoheni që ti pronarit me që ndaj kunit nonën, shoheni. Veç për mu shkruani në komente, men që të kam ta thifsha nonën. Uf, inshallah s'marr copyright. E për si YouTube është anglisht, nuk din shqip ajo. Lehtësoj sa dush ajo nuk din shqip. Edhe pse më ne përkthen me chat GPT, po që me bo tash. Një që me një teme, në YouTube e kom bo, nashta. Ju bre se kom bo. Kom shoh edhe tjera herë, në atë kur kom shoh tjera herë, s'po di. Kështu që më duket që tash kam i lon, që tash kam kry video, 10:55, 19:14 kryet, kështu që po shkujna edhe me që ka që kena me lon këtë video, nëse ju ka pëlqy, mos harroni me bo like, subscribe edhe shihemi videon e radhës për 3 sekonda kryet. Për të harrova like edhe subscribe, bye bye.